Përshëndetje, unë jam Dajana dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Ky mbase do jetë vlogu, jo mbase, po ky është vlogu i fundit për dhjetorin, sepse sot është data 30 dhe ne nesër nisemi për në Korçë, kështu që do bëhemi gati bashk. Ok? Ok. Un sta do la nga puna dhe tani do iki të marr Pirushi nga Çerdhja dhe të parin që do marr është gysi nga puna. Mam duty. Ka filluar të zgjatë dita dhe sikur edhe me një minut. Dhe kjo gjë më jep shumë lumturi. Po ti tregoj pak çesa të bukuria tani. Tani jam afër punës së gysit dhe misioni një e kreva. Po shiko këto qije i tash të bukur që është rritur dita, do ta përsëris tani deri në qishor këtë histori. This was my outfit of the day. Jeri vazhdo me merë durata. Abe më në mape. Wow! Abe! Wow! Nunu Kids. Nga Unique, jo, Unique Kids Land. Ka dërguar këtë Sensory Busy Board. Dëgëbord. Plus 3 vjetë, dëgëbord. Abe, abe. Wow! Mami, sa bukur! Timoni! Sime, marëset! Marëset ka një timon, mami, si makina! Mere, mami! Marëset! Mere, me që ke shumë qef, mere! Mere! Mami, si i fukur! Drita dhe gjata! Po, mere, mere, mami, makina, shpito! Sime, tu është parkim, marë, si kërë është timoni? Sime? Chelsea, sime, papi? Dukem si një kak, e vërtet. Por, nxorëm rrobat, o zot, është ka që loshme. Ah, është ka që loshme kjo pjesa. E që pa të nga? Ergysi ka marrë thjesht hoodies edhe staff, që janë këto këtu. Po dhe Pierit të një të një do t'i bëj. Në fakt, se brënda në për lokale atje është realisht shumë ngrotë. Kështu që Pierit unë mund t'i vesh një body, një bluz me mëng të gjata të hold, edhe një tjetër sipër që nëse jemi, kur t'futemi brënda i heshja të sipër edhe lëthjesht me një t-shirt të hold, apo jo? Do jetë kështu, super. So yes, kjo do jetë një video super e shkurtër. Por që tani presim vazhdimi, nuk kemi organizuar asin gjithë dhe jemi pak pa plan dhe më ka kapur një qik stresi, por të shofim si do organizojemi. Sepse kam shkruajtur disa restoranteve për natë për nesër në dark, po normalisht... I don't know, nuk e disi si do t'ja bëjmë. Ose do porosisim diku, ushqim, edhe ta ham tek shtëpia, tek ajo Airbnb-a që jemi, sepse normalisht do ke televizor, kemi o xhak, kaq për tani. Zbulojini në video në vazhdim. Di çfarë uroj për këtë 2023? Nuk uroj asgjë, thjesht uroj që të kemi qetësi dhe paqe për të vazhduar përpara çdo sfidë, sepse nuk është e thjeshtë, kështu që paqim, fat dhe qetësi për të përballuar të gjitha uljet dhe ngritjet që mund të na vinë këtë vit. Nuk kam shumë pritshmëri sepse gjithmonë kam ndërruar gjëra, dua të bëj këtë, dua të bëj këtë, thjesht bëra edhe në Instagram një postim ku mami. O jeta mami. Alo. Alo. Sa fufu ke ti? Dhe.
Ku i ke dy fufo? I ke dy fufo? Usha të bukra që i ke dy fufo. I ka pjeri shumë të mira. Neve jemi nisur për në Korç. Edhe në Tiranë ishte shumë grotë. Dhe të tipit nëse në Tiranë ishte 10 grad, në Korç ishte 1 grad. Që diferenca të jetë goxha e dukshme. Po i thoi Argysit më ka munguar kaj shumë një udhëtim me makinë, sepse që nga Gushti, që nga Sicilia, s'kemi lëvizur fare, sepse s'kemi pasur fare mundësi. Edhe kohë... Mutuneli! Nuk e vrasim fare mundin se nëse keni ndjekur edhe videot e tjera, në nuk kemi shumë tipa... Apo jo, vitiri. Ne thjesht kishim dëshirë të shkëputeshim me çik nga ajri i Tiranës. Verë kemi, çuçi. Verë kemi, gota kemi, oxhak kemi. Dhe shifim fort. Gëzuar. Faleminderit që e shihni këtë video. Iri do patatina? Meli, lëri fufu që mos t'i bësh pis. Mere tani. Të bëftë në në shpi. Dhe sanduicha të pjesë. Sa bëtë, të i bënë Ergysi. Unë nuk jam kur ka që regullë. Unë jam kaos. Ergysi është Gjerman. Mami, ke dhe lëmi po të mori jetja, okej? Pieri Voli, nuk na ndodh kurrë. Vetëm njëherë ka vjedhur kur jemi kthyer në llogara dhe ka bërë të dyja fufut me të vjella. Edhe ja ku janë, dhe ai nuk ri dot pa fufu, nuk e di se çfarë do bëj. Ka bërë bluzën, ka bërë sexolinën. Ja ku trumsaku këtu. Hamo. Qese nuk kemi, ne? Jo, nuk kemi qese. Oh my god! Nga cilat? Po dhe ato robë janë do viner. Po që si ta? Okej. Po shë shë. Aaaa. Ja bjerën Pieri. Pieri? Qa bërë ati? E pis. Bërë pis, po jo, mos brit, babi. Futu brënda. Futu brënda, se do mbyllë derën, futu brënda. Merë kulat. Ik. Iqe këmbën. Iqe. Na t'jap mami makina. Mami hamo. Si e situata? Në gjirin persik. Ato patatina përdojnë. Ato kanë grënë. Kishtë edhe sekrecionin mi gjithë base? Po base të nga këto këtë jesat. Te jetë se mi qikë më avashe që. Po, kemi për logara. Po, s'kemi qenë pak shpeta. Më një qenë nëzori se sikletë ishte. Po, po. Ka shiru të shliru, shive u gjelluru. Pieri! Pier! Ku je? Mi je! Ma gjë mos kishim ditën e lartë. Do ktheheshim në Tiranë. Po. Se këtu jemi afër prenjasit. Jemi shumë larg. Nuk vi ka rreth artir, vjen vetëm ajo aroma patatinave të pakta. Shushu. Neve sa kemi kaluar për gradecin, Pieri nuk voli më,
Po ndaluam aty sepse ju mbush goja me lëng. Dhe ndaluam edhe kaloi. Tani nuk e di nëse është në një viroz apo thjesht sot vendosi që ta zëri makina. I don't know. Let's hope for the best. Rritëm, ja dollëm, më sistemuam. A ne kemi ardhur për të ngrëndu që ka këtu të kebeli, sepse e kemi dhe afër me atë zonën që jemi, të këtë si lagje vjetër që edhe të liceu, shë një vizë të liceu, t'i kuat. Në dhe kam si shumë të këtë. Kuat do t'i bëj një tur pas taj. Ma! Kam di? Kemi mundu të kam tur. Kemi marrë ato gjëra që marrim për herë kur vim këtu. Për në darkë ende nuk e di pse ku do shkojmë, mbase ose do procesim nga këtu diçka dhe ta marrim atje te dhoma, ose we don't know. Nuk na ndjen shumë. Mund të ham edhe krepa. Nëse se keni kuptuar, nuk we are not the average që duan festa dhe duan që ta kemi tavolinë. Do të lagesh biri. Mama. Mush. Mami. Mam. Sine. Ok, bisi ka marrë një alipasha. Po, e mora dhe unë se ishte shumë e mirë. E të kemi marrë gjëra këshu. Bisi. Edhe Pieri po pret pizza margarita të vete. Edhe, buon appetito. Dhe vë bërë shumë të lezeq me këto chicken wings, sepse i kanë që i they dip those in sauce. Mm. Erdi pizza Pierit, po shumë nxehtë dhe nuk po duron dot se duhet të ka marrë dhuria. Të keqi mama ju të lutem. Ka shumë dia. Me pra? Po, dhe me djathi dhe me ziftohet. Është e shishme? Shumë. Se mua s'me lata provoja. Ta? Toke! Toke! Doa patate? Po, mami e mora. Gëzuar, Pieri. Bej gëzuar me mushin. Gëzuar. Gëzuar shpirt. Eko. Më kujton shumë shqeton e përmeti, po jo fix. Se shuria, mamë. Mamë, shuka me dhe babu. Do shuka. Mi, ha, shpi, ha. Jo. Vini! No. Dorë, mamë një me pika se se shuka. Ha, ha, ha.
Ipis! U për bje shi. Ipis! Më një me pika se sa që. Ikim Pieri! Mere gurin dhe ikim të shpia. Go, go, go! Iku, babi! Babi! Baba! Tani do futemi këtu tek Airbnb-a që quhet Art House. Këtu ka një lokal restoran që është ngjitur, që të shohim nëse do pim kafen apo do hamë mëngjesin nesër. Edhe këtu kemi qëndruar edhe një herë tjetër te kjo dhoma numër 2. Ndërkohë, ne vek se rave jemi te dhoma numër 4. Është mbushur shumë me piktura, është shumë kozi. Edhe me shumim shumë të mirë. Futu ma! Wow! Edhe zjarri është hapur! Kemi dhe dru! Yay! E na për kalde? Apo jo? Sepse kishte një problem e kaldaja. Po, janë avur! Bravo! Eshte vogël, por super kozi. Edhe ne nuk e morëm krevatin e pjesë, se do flim të tre këtu, oqe, oqe. Pieri, bëj pra! Gjus, shive i qikë qa bërë. Gjusi mos na fikër zjarë. A vash, Pieri! Pieri, tani sa shikojmë në një zjarri? A më burë. I thashe rëgjë se të nësë du me dalë më sosë. Por do ikim do pim do një gjëtë të ngrotë ose në një rakiqëkë. Mori zjarri, mori zjarri. Ua, më më qime. Vaj, ila. Në dhe shalë se shifej të të hapur këtë. A shkëshukë. Mami sa. A da të lija mamë. Këtu. A dhe mami këtu ja i të të. A që të. Këtë se e kemi te, kemi të shune. Kemi bëjë për koqë. Në se visti se jam të pasire. Ha? Ele capuci? Oh my god, oh my goodness! Wow, i ku vëti mami. Këtë të shok mama? Pieri, shiko që të pasyra se të veshë mami. Qo? Wow, ku e ma? Po të të shumë të ju gjitha. Më humbi vëti mu, që që jemi me një vëti. Oke. Po ku humbi me atë humbi? Po më rënga veshë. Po aty është. Po më rajo mbrapa, ku gjendë më? Gjipëra? Gjipëna. Vaja. Unë jam veshë shumë kështu, hollë. Veshë edhe këpuqët e zezë. E një këmishë edhe? Jo, do marë këtë. Ma të mali una. Këtë mbaj usa se shkojnë me këtë. Po, se këtë kam shumë qefë me këtë bell slips. Baj. Mirë. Në lokale shumë grotë.
We are ready to go. Un sem të mbaj këto. Vesha këtë xhupin, një monkey. Ergysi është me këtë hoodie. Edhe tuta dhe do veshi doksa. Mami, ikim! Ikim! Go! Se tu ai spus ce să ai zis e. E zob. Mami, e răzove. Nale, fri. Da te hapi mama, ce mă să te fie pot. Adică cum îl arăt, Ape dora? Me. Eu și bă, și bășchia coach. Găzuar. Mie găzuar, bă, eu mă se mie găzuar, mami. Găzuar. Bă, găzuar, ava, bravo. Găzuar se nu e kisha shtypu shpar. Na boft mie. Pieri. Se mos i dua, apo ja pieri. By the way, kjo është pjesa tjetër e belit, është kjo e reja, ne nuk ishim marrë ndonjëherë dhe kjo është i gjitha me xham. Dhe po shpresonim që të kishte borë, por sigurisht që nuk ka borë, edhe jemi haj, ja ku ja. I'm here. Pieri na ka bërë kështu daljen. Ja, ku është Pieri? Ja, ku është Pieri? Ja, ku është Pieri? Shive. Ja. Ja, ku është? Shive, ku është? Nani, nani. Dobë nani, nani. Ja, dhe i këtë kakë. Gjerë dhe orë ati, për të sofa. Ura një. Pabi. Ska asë gjumë, so. Dollëm në mëngjes, shkuam të ke Beli. Edhe hëngrëm mëngjes, hëngrëm dhe baklava, që s'a mëzgjuam se na kishte sjell shokuin Fifo. Dhe mund, me thëmë drejten, për mua mund tjetë nga baklavat më të mira që kam provuar. E kishte bërë mami vetë, super të shkrinte në gojë. Dhe kuar qofte edhe ky, kjo për ma da e domusit, se se me i kam bajtë buzët të buta, mere. Policia! Dhe thoni ju, ne kemi përfunduar këtu të proper pizza. Shkuam për të ngrënë në restorant e një lokal që shkuim gjithmonë. Dhe ishte ora, e kishte kaluar orari i gjumit të Pierit, filloj duke u bërë nervoz, duke bërë të qara, i ikëm nga aty. Me zi e pushuam, kush në ka parë këtu në koç duke u vrejntur dhe gati unë duke qarë, më ndjeni, por ishte një moment nga këto me një toddler. Me zi duket hëna atje, ndërko. E bëgë shu si Mystic Falls. Keni parasysh në Vampire Diaries? Shumë mistike e koqa. Edhe e bëm kështu. Ergysi shkoj mori disa lakrosh, që ne do t'i ham rrugëve, sepse ka shkuar ora vonë dhe nuk do ulemi tani për të ngrënë, i morëm në përduar, edhe pasajmë në darë të ulemi këtu të e Beli, prapë se është shumë grotë edhe shumë qef. Po fa sa ty kemi ngrënë. Kështu që po hap Pieri të qetësohet dhe s'ka fitur fare sot dhe jam shumë e sigur që sa të fillojmë të ecim tani me karrocka për ta zënë gjumi edhe nuk e di se kur do flem sot në darë, por rëndësi ka që u qetësua.
ti po pres të ha të lakronin që më na bleve. E di që këtë ditë në sot kemi regjistruar shumë, se në fakt ishim në drek me dy shokët tanë, me Dimitrin edhe Fifon, dhe ishim të Saiko, dhe Pieru knaq aty, of course. Edhe nga që po më gjithë kohë mua bet, edhe nesër në mëngjes do shkojmë të hamë mëngjesin aty, kështu që do t'i tregoj nesër më shumë. Ndërkohë tani do ikim tek Ebeli, te vendi ku neve nuk na dha shpirti. Edhe të pim në një gjë të ngrohtë, në një rakiçkë. Po tjetër në një verë të ngrohtë. Nuk e di, do me thënë, edhe shisim janë bërduar. Pra mua e shumë e çuditshme dhe unë ja them njerëzve gjithmonë që se çka mi lidhje shumë të veçantë me të ftohtin, nëse ndonjëra nga jo ditë i api kuptim kësaj gjës, e kam pasur që e vogël në fakt, të tipit, nëse fillon dhe në një fije bore nga pas ditja në përmet, unë rria gjithë natën në dritare që e sodifsja, e shihja, nuk e shpjegoj dot këtë marrëdhënie që kam me borën. Nuk e di çfarë që ta shpjegoj. I don't know. Di thjesht që e dua dhe sigurisht kam ftoht. Nuk është se nuk e ndjej, kam shumë ftoht. Por çato? Kushtrisa një rrëtë që e saj një dhe të dhe fokus. Nga të alë vëllu mami, a përë më vetë për lafë. Si o vetë? Nuk në atë ti me gjumë. O shpiti më. E duar. O i. Qa do? Do makina tjera? Mi. Nuk ka gjë më të ëmbër se sa aroma edhe ngrohtësia e një thmije kur zgjohet nga gjumi. Nuk ka. Those who know, know. Ta unda? Ta pastrujim? Diqa mu kujtua tani, po njitemi këtu të lagja jonë, që është e rruga aty. A i filmi zemre e nënës që unë të me rrohesha kur e shihja. Por realisht është kjo vibe. Ne drakën do të... Darkën do të hajmë të kjo vëndi këtu, sepse është ngjitur me Airbnb në tonja. Këtu. Kështu që let's go, do ikim të ndezim zjarin. Tani, të ndezim bashkë zjarin, të shofim sa shpejt do të ndalim të ndezim zjarin. Ua, mami! Ua, qa është kjo me mami? Mirgula. Ua, mirgula. Mirgula. Sa shumë. Ua. Kujdes, putu. Apa. Po, në zdo moment të ndezim. Oke. Të ndezim apo? Po. Po, pa kuptojmë, tash apo më vonë? Mendezim çik më vonë që ta ti ke. Kur të duash ti, ja, ku ti ka bërë gafë. Okej, shumë faleminderit. Kur të duash, bëj telefoni ti Vasjani një anë. Okej, rrofsh. Hajde, pujtu. Këtu kemi drut për sot. Ndihmi drut. Kujdes. Ngroft. Ah, ngroft. Nëse vini ndonjëherë këtu në Korçë, shihni këtë art house në Airbnb, sepse është shumë i këndshëm, është shumë i lezetshëm, i mbushur me art. Putu, mami, putu.
ai lokali aty përballë që është qytet Ristani dhe ne mendojmë që do hajmë ndonjë gjë aty sot. Se shumë ftohtë për të lëvizur shumë larg. Shtëpia jon. E gjupi? Ke ftohtë i biri? Parë të dimri ma? O, ti e që mami, këra. Edhe gjupi. Këpucat? Po është fto të mami për të eqru këpucat. Bajdi në qikë se du dalim prapne. Era zjarë vi. Në makina. O, era tymë. Si ngrot. Vendi imi preferuar është ky këtu te Kaldaja. Ngrot. A vistë ngrofën? Do më kjo? Mi, ate. Ate tu, mami, ate vre këtu kula të lozim tu se vjeni ngrot nga këtu. Muzika mundëson nga Firushi. Ushtrim një qik të të krevati dhe i tham Pjeri, do vish tu Pjeri? Pjeri, do vish? Ja, no. Pjeri fjeti në orën 5 gjumin e drekës. Edhe sa është ora tani? Edhe është 2-7. Edhe është krenki. Pjeri, sa është ora? Një ta ma. Gusim. Si ku lodhëm sot. Po u lodhëm. Po na lodhi dhe i momenti që pari, se lodhesh edhe emocionalisht. Ja kula. Si do të? Mami, mami. U kushevi. Ja kula. Apo mi qik të te zjarri o Pjeri? Zjarri. Zjarri, nuk e thot më zjarri. Zjarri, Pjeri. Flo! Qa është kë? Zjarri! Mama? Pjeri? Hajte. Kërkëm një film, po qa gjejmë? Qa filmi do shumë? E gjeta. Në ty po presë. Dje pam Pretty Woman Walking Down the Street. Po dua një të tati zhanë. Pjeri, shikur është shtira i mëve. Pjeri, ua me mami, shive që, gjësi shive pa. Shef. Pjeri. Ma gjeli. Pjeri. Prapër. Qa përbënu? Qa përbënu, Pjeri? Me pastrove do, qenjë të. Do flesh gjumë? O, qërë natë kemi kaluar, praktikisht tjerë u zhuang shumë ka ora 5 dhe ishte aqë nëzetë, po aqë nëzetë,
sa nuk e di. Do të merruam. I kemi dhe në parë që ta mori, edhe tani është ora 9. Sa është ora tani 10 pa ca, apo 9 e gjysë, si qka ti. Edhe ka diku të 38.5, 38.7, po ne ende nuk i kemi dhe në diqka. Sepse... Jemi dhe për rrugë dhe nuk e din, tani se si do përçetojmë. Kam folur edhe me doktoreshën. E të shiko se do me ndikoj ajo çfarë duhet t'i jap. Se nuk na ka ndodhur që jemi që është morur kur kemi qenë në udhtim, po kemi pas dhe një ditë tjetër, ndërkohë ne sot duhet të ikim. Ndërkohë këtu është një rëmuje vërtet, sepse po bëjmë gjërat gati. Nuk e to. E që mi mirë. Nuk je. Jemi shumë të lodhur. Se dhe natë nuk e kam bërë fare gjumin e qetë nga që ishte ndezur o gjaku edhe përri e... Në shtile që është tot. Edhe e kam ruajtur deri sa prushi nuk ishte nga që kuqë. Nuk e di pse, mu fiksua. Se di se tjeri... Shikon tani nëse është kalimtare ose për... Më thash që ka një javë që i ka ardhur rotu, sepse ka pasur një temperaturë të lehtë edhe kur kemi qenë te shtëpia. Edhe dia që do t'i vitej moment. Që do t'i shpërthente. Po dia ishte jofti, po super aktiv. Se... Zakonisht nëse do ketë një temperaturë të nesër, më në pak si më i tulatur, po. Sot nuk e shoh me energji. Jam bërë ato faqet e kuqe. Dhe nëse ka, nuk i rritet më shumë nga kjo temperaturat, nuk do nisemi me... Do nisemi me të rezi që të mos aprishim regjimin e ditës sot, që dhe të hajmë një gjë. Mund t'i japim dhe një gjysëm doze para se të nisemi. Edhe... Niki. Si ju lejtë. Sa mirë më nisëm vitin. Si apën treni, Piri? Shuf, shuf, si apën? I bëj gjithë të treni, djetë. Bëj të treni, djetë? I pe me babin, djetë? Në vetën. I pe vetën? Si, le vetën? Pritëse se nuk e di kam të histori, sa da si orë. Në nëse, si vitë raketa. Ne në faktu bu gati dhe do njësemi direkt për në Tiranë, sepse Pieri filloj duke thënë më dhe mbarku. Edhe i shkoj temperatura 39.1. Edhe ta një ka të njume, sepse i dham paracetamol. Inshallah, nuk ka shumë fshjetime që atë rukë ose këmë bërëm në shpi. Nese neve, i morëm të gjitha që rratë këtu. Si e gjupi laptopi qënta. E kjo si do vita një ka vajtë të ndezi makinën që të ngrojtë. Edhe unë po presë këtu. Po ma bëm barku gërë, se po nga ka marrë shumë rria. Po do marrë një bjurek, ishte një vënd që... Ati ku morëm dje. Edhe ti hamë rrugës, edhe ti hamë batin për në shpi. Që ti jemi edhe më të qetë se... Nejse. Këtu janë një lachet e pirushit, i kemi lënë këtu që të rinë temperaturë të ftohtë, sepse kjo është akut do të apirush. Më pafshim dhoma. Shivemi së shpejti. Këto pikturat janë të gjitha nga babaj i këti djalit që ka këto dhomat. Ristani. Të hap një qimë të njëse. Kur kanë temperaturë nuk duhen bukosur. Dhe nuk duhem veshu shumë trash, sepse mund të ndikojnë në rritjen në akoma dhe më të lartë të temperaturës. Update. Pirushi vazhdojnë ende në gjumë, i ka rënë temperatura, edhe fola dhe me doktoreshën, edhe të gjitha simptomat që ka Pieri është kjo viroza që po qarkullon tani. Që po thuaj se i ka kapur të mdhenjit të vegjel, kështu që... Përrim në shtëpi edhe të jemi të qetë aty të paktën. Edhe nese do të qoj, të vizitoj direkte të doktoresha. So yes.
Në fakt, këtë po i thoj Argysit, sikur kishte ardhur momenti për një virosë për Pierin, sepse u bë shumë kohë që nuk së mure. Do me thëndë një temperaturë këshu të vogël, që ne nuk e konsiderojmë edhe se temperatura nuk është gjithmonë tregues që diçka nuk shkon. Po sot u kaput. Se zakonisht ai mund të ketë një temperaturë të 38, 30 e pak edhe është flak. Në ato kushte është ne bëjmë jetën normalisht. Se trupi dhe gjendja e tij tregon. Ndërkohë sot ishte ha? Ishte i sigur. Zemra i. Inshallah nuk zgjohet sa të jemi afër shtëpisë, do ketë edhe trafik rrezik. Tani jemi në Pishkash. Shuri thot mami, gjithë mund kalon shumë shpejt, shërua. E futun dhe i themu, s'ka gjumë i mamë, s'ka shërua. Ishte me shumë Irak që t'u prezenton të me urën më të lartë të trenerve në Balkan, që është kjo e librazhët. Kësi na trumbullove zemrë. Pak më butë këto këthesat. Please. Ok, fanë. Se mos në avjel i djali. Beharë këtë edhe. Ishte me shumë Irak që t'u prezenton të me urën më të lartë të trenerve në Balkan, që është kjo e librazhët. Kësi na trumbullove zemrë. Pak më butë këto këthesat. Please. Ok, fanë. Se mos në avjel i djali. Beharë këtë edhe. Shumë krenarë për kusit, se shpëtoj një macë këtë vogë që kaloi rrugë dhe ishim me shpeci të konsiderushme, se nuk e disa i... Ishim brenda normë. Po brenda normë, të konsiderushme nuk kuptoj, nuk ishim me 20. Jemi 60, mi 60. E ca e nga rrugë? Oh, veti se si shpëtoa ma bashkë, se kaloi kështë. Oh, zotë. Më doli zemra për. Happy New Year! Mos na vini re se jemi këshu pa i gjumë të lo, të ka s'ka vini të lo. Më të marim vete. Pirushka vazhdo në gjumë. Literalisht po plasim vape, sepse i thashë është gjithi jam gati të dalë me këtë kanë atë. Ashtë të lëfesi pirushka. Unë me North Face dhe këto janë nga ato që më të veshësh poshtë një gjupi nga ato gjupat i dëborë, sa që më rotës të mbanë. Dhe Ergysi po saj është me Under Armour edhe staff dhe po plasim vape edhe Pierushi po ashtu rreshu me këtë setin që është me kush nga brunda di që dhe të brungin në tjerës po oh my god wow what is happening ne më bërritëm edhe qa po pip ne? Aji është lëngu, që Pieri i thonë nëmi. Je mirë ti? Mirë je mami? Pa. Je shumë mirë? Pa. Te dua shumë. Je shumë i mirë. Jam shumë krenare për ty. Në të shof pak syrin e bukur? Fte shumë për syrin tënë. Ai fuqë pak dhe të duaj ju. Pita një mami kamerën këtu. Pjellëmi, shpjellëmi, shpjellëmi, në qëkë nëmi mua. Nëmi, dua nëmi. Në molla dhe braka. Po, është me pjeshka, molla. Me pjeshka. Në vrëtë në molla. Pjesh, pito, është i mirë. E shumë i mirë. Dhe të pirë sa më shumë lëngje. Mirë, mami. Dhe të pirë sa më shumë lëngje. E Pieri, sa më shumë lëngje duhet?
Okay. Okay. Vă zic, mama, s-o ok. E lumë të qërëzëm në Tiran. Dhe shpia. Më kam dhe gëngi. U këna që të korqa. Uf, gjëshu për të tullu të zhjimë ime. Gjimë ime. Piku pave. Po, po, flak të plera të koshi. Ha? Po, flak të plera të koshi. Ok. Ok. Super. I dumimi. Të kam shumë shok. Ha. Të kam shumë për zemër. Të kam shumë gjarë. Të marti? Una? Janë të pjerit. Po pi njerë lëngu në mami pasaj. Të lutem. I kim të makina të shpia. Të do lëmë dhe fufut. Ke telefonu. Iiii. I si ishte për fufu. Pis. Po pse u bë pis? E pio. Jo, të jashu. Se voli pjeri. Edhe u bë pis fufu. I kim të lëmë të lavatricja. Pa. Hajde, ikim, pacim, bëj pacim. Pacim. We are home, we are home. La la la, la la la. A të dojshu më shumë. La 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 la. La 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 la. Të kishtë e marrë mali për makinat? Për këto? Sa të makina që kishim e vete nuk dojshu t'i nëzjeri, Pieri. Fare, fare, fare. Fare, fare, fare. Isha shumë në stres për këtë rrugën e sotme, po shkoj shumë mirë sepse Pieri zhua në Elbasan, edhe pas e shkova nga pas, edhe kam bajtu në prejhër, edhe shkoj shumë mirë. Ta një thjesht do të mbikëqyrim pak, edhe, por e kaloj atë... Ato që unë nuk doja që të mos i binte temperatura dhe do duhet që t'i jep një çdo 3-4 orë kombinim paracetamol dhe ibuprofen. Por shqyrë, dhe me thënë, herën e fundi që ka pasur temperaturë ka qenë ora 11, i dham paracetamolin dhe tani është ora pothuajse 4, kështu që jam shumë e lumtur. Do t'i ngrihet natën, është e sigurt, por që dhe nesër do shkojmë ta vizitojmë normalisht. E di që dohet një natë pa gjumë, po it's okay. Mos të ketë shqetësime të mëdhaja. Se jam duke pak të. Okay. Tani duhet të spraz valiqet, të fus ato fufut edhe robat që voli Pieri t'i lajtë të parat bashk, t'i dëmë dhe një latë që i të bëjnë akull të pastra, edhe t'i zëmerat po sa t'i gjitha, që s'ka pushim. Anyway. Një me që jemi këtu në shpi, unë do ndes këtë difuzorin me aromë që e ka marrë të farmaciti dhe përdor këtë me bergamot edhe ta vendosim edhe të kemi aromat mira në përshpi. Okay. Edhe kjo shtu e një sekund ta shofajnë zorja të dymin. La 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 la. Missed this so much. Unë mendoj që kjo video të ishte super fun, se sot kishim planifikuar një super dit në Pogradec, pritafshim pak edhe kamerën. Por, jeta është kjo, e themi gjithmonë, kështu që bëjmë paqe me këtë gjë. Pieri u ndje keq edhe donte të vilte, por nuk kishte ngrënë asnjë gjë sot. Edhe u mundua pak, nuk nxori dot asnjë, përveç se një dy shurupeve vitamina që i dham ne. Edhe tani hëngri një banane, haleluja. Edhe një dy kafshita molle dhe i shpjegova që duhet të pi sa më shumë ujë që të mos përfundojmë në urgjencë, në spital për të bërë ndonjë serum se normalisht duke vjedhë dhe duke patur diare dehidratohet. Oh, e parashikoj një natë shumë të gjatë sot. Jemi dhe pa gjumë nga nata kaluar, Ergysi ka zënë gjumi këtu. Edhe, so yeah, duhet ta mbyllim këtë video.
Prap nuk jam e demotivuar pavarësisht se nisi kështu ky vit. Oh, we will be just fine. Do përpiqemi. Kështu që shihemi në vlogun e radhës. Bye.